Pavarësisht se ne jemi në atmosferë festive dhe kur cilë mesazheve pozitive, të lutem se duhet bëjmë detyrën si gazetar. Ndajmë pak edhe detajet nga arrestimi i biznesmenit SHKODër, sepse është e rëndësishme, bëhet fjalë për Isuf Isufin, çfarë të reja është ka? Dhe më pas unë do të vijoj me kolegët po me atmosferën e Kurban Bajramit, me atmosferën festive. Po, Aida, në vijim të informacionit që kemi dhënë mbrëm, faktikisht, në report televizion, policia Shkodrës sot ka sjellë dhe informacionin zyrtar sa i takon ndalimit të biznesmenit Isuf Isufi, para disa vitesh zëvendës president i klubit futbollit Vllaznia, është pikrisht në kuadër të kontrolleve të cilat janë kryer nga forcat shqiponja të komisariatit të policisë së Shkodrës. Ai është ndaluar në lagjen Perash në Shkodër gjatë një kontrolli befasishëm nga ana e policisë, ku gjatë kontrollit në mjetin e tij është sekuestruar një armë zjarri pistolet dhe një sasi e konsiderueshme parash, të cilat i mbante me veten. Këtë kuadër policia e Shkodrës ka bërë edhe arrestimin e shtetasit Isuf Isufi, 49 vjeç, banues lagjen Ajasëm në Shkodër për veprën penale të armbajtjes pa leje. Ai pritet nesër që të njihet me masën e sigurisë, pikrisht për akuzën me të cilën është arrestuar tashmë ato të armbajtjes pa leje, ndërkohë që nga ana e policisë ky është një operacion i cili vijon në formë rutine, nëse mund ta quaj të tillë, në ndalimin e personave të cilët kanë një të kaluar me precedent penal dhe lëvizin në qytet me armbajtje pa leje. Rasti i biznesmenit Isuf Isufi është në kuadrin e një jave, besoj rasti i katërt personave që lëvizin me armë pa leje në qytetin e Shkodrës, të cilat janë arrestuar nga ana e policisë së Shkodrës. Unë të falenderoj gjithë për gjithë sa sole në vëmendje.